Pelvis tourné. Pelvis tourné. Ah. Mother Mountain. Shirito Shun. Mashallah. Mashallah. Attaque, Jen. Pelle visti de Gjonzarin e mamit? Ha? Të zgjej mami duke folur? Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Për ata që nuk më njohin, unë quhem Ermi dhe bëj video YouTube-i. Atëherë, sot në këtë video do ju prezantoj 5 emra djemsh me kuptimin e tyre. Do ju prezantoj 5 emra djemsh që mua më pëlqejnë, që janë të lezetshëm, por dhe kuptimi që kanë. Normale që ndoshta nuk ka të njëjtin kuptim në të gjitha gjuhët, varet, po këto janë ato që unë gjeta në internet, çfarë kuptimi kishte, çfarë kuptimi fshihej mbas emrit. Dhe mu duken të lezeqëm. Si që kam thënë, ne kemi gjetur emrin e Cunit. Po kjo dohet një video tjetër. Ndoshta kur të lindi, ndoshta shumë afër lindjes, nuk e di. Por tani fillojmë me videon. Atëherë, emri parë që kam përzgjedhur është Andro. Andro më duket i bukur, sepse është i shkurtër, nuk është i komplikuar, është shumë i thjeshtë. Si për ta thënë, si për ta shkruajtur, në çdo gjë, Andro mund të shkojë në çdo lloj gjuhe, nuk ka vështirësi për ta thënë fare. Ndoshta mund të thuhet pak ndryshe nga theksi, por kështu është emër i lezetshëm edhe nuk e kam dëgjuar shpesh, mos të them fare. Kuptimi pas këtij emri, Andro, do të thonë që është luftëtar, burr luftëtar. Kështu që më pëlqen, është emër i fortë, i guximshëm, kështu. Andro, luftëtari. Edhe ky ishte emri i parë që më pëlqen. Emri i dytë është Luis. Luis, me aq sa lexova, ka origjinë gjermane dhe kam përmbledhur në emrin Luis famë dhe luftë. Kështu që i bie pak a shumë luftëtari famshëm. Edhe ky është emër luftëtari. Luftëtari i famshëm këtë herë. Kujdes. Edhe është i shkurtër, Luis. E kam dëgjuar shumë, përdoret jashtë masës shumë. Kështu që pse jo? Emri i tretë që kam vendosur, më duket se kam vendosur dhe një herë tjetër, nuk jam e sigurt, por është Antonio, shkurt në shqip ose edhe jo në shqip, në fakt shkurt Toni, dhe Toni kam dëgjuar shumë në Shqipëri, ndërsa Antonio nuk e di ka në Shqipëri apo jo, po mua më pëlqen. Kuptimi pas emrit është i çmueshëm, i lavdërueshëm, që ka vlerë shumë, kështu që më pëlqen sepse të kesh çonin me emrin Antonio dhe e di që do më thënë që është i çmueshëm, pse jo, është kuptimi bukur mbas emrit edhe... Edhe një herë është emër që përdoret. Nuk është emër i komplikuar në asnjë vend. Më pëlqeu kuptimi i emrit edhe më pëlqen emri vet, edhe shkurtimi i emrit Toni. Pse jo, për një çun të vogël është shumë lezetshëm. Emri i katërt që kam vendosur është Elis. Elis e kam dëgjuar edhe më përpara në Shqipëri, njoh me emrin Elis. Dhe për kureshtje, parë se çfarë domethënie kishte. Tani normal që ndoshta nuk ka të njëjtën domethënie në shtete të ndryshme, por ajo që mua më doli më shumë duke e kërkuar ishte Zoti im është Perëndia. Zoti është Perëndia e para dhe e dyta premtimi i Zotit. Mua më pëlqen, jam më pëlqen emrat që kanë lidhje me Zotin, kështu që më pëlqeu kuptimi i emrit. Elis është emër i shkurtër, kështu që ndoshta nuk ka nevojë për shkurtim. Elis, Lisi. Por është emër i lezetshëm, i shkurtër, thuhet pa problem, shkruhet shumë thjesht. S'ke si bën gabime në këtë emër dhe për një përçun Elis, ndërsa goca Elisa. Kështu që Elisa, Elis ose Eliza, Eliza,
ka pa fund në, kam gjuar shumë biles në Europë, Eliza. Nese, po flasë për qona unë tani, pse përfshiva gocat. Kështu që Elisa është emër i kançëm. Emri i fundit që kam vendosur është Elgin, pash që shumë e thoshin me gjë, Elgin, por Elgin mos më pëlqen shumë, Elgin është më lezetshëm. Elgin është më lezetshëm dhe domethënia dhe kuptimi që ka është fisnik, që është njëri fisnik dhe zemër bardh. Kështu që më pëlqeu. Ka kuptim të mirë, ka kuptim të lezetshëm, edhe Elgin, Gjini, shkurt, se di, por është e më i lezetshëm për çon dhe kuptimin e ka të bukur. Se duke kërkuar për emrat edhe kuptimin e tyre, pash për shambull emra që kishin kuptim pak koti, pa offense, sepse për shembull një emër që kisha vendosur te lista dhe që e hoqa ishte Fabio. Fabio është emër shumë i bukur. Fabio më më pëlqen. Por kuptimi që kishte nuk kishte ndonjë gjë. Thoshte që ishte fermer fasulesh. Fermer fasulesh. Nuk dua për shembull që çonim. Au. Nuk dua për shembull që çoni im të kërkoj për kuptimin e për kuptimin që ka emri vetë dhe dali që është fasule, se thoshte bin fasule ose fermer fasulesh. Kështu që prap diçka me fasulen dhe nuk më pëlqeu kuptimi i emrit, kështu që nuk e vendosa, por është emër i lezetshëm. Kështu që këto ishin emrat që vendosa në videon time sot. Video e radhës do jetë e njëta gjë, por me emra gocash, vajzash. Edhe shpresoj t'ju ketë pëlqyer video. Mos harroni të bëni subscribe dhe like për të më mbështetur mua. Ne së bashku do shifemi në videon tjetër, po deri atëherë kujdesuni për veten dhe kalofshit mirë. Paçim!